Gazetat. Titujt kryesore në shtypin e ditës, Gazeta Panorama hapet me shkrimin biznesmeni u qelluan nga vrasës të paguar për hakmarrje. Policia shoqëron të afërm të vrasësve të vëllait të lulëzim kokës objektivi atentatit I dënuar për trafiqe në Zvicër. Dorheqja e dy antarëve të opozitës, Partia Socialiste refuzon të japë emrat të rinj për KQZ-n. Pas Bibës largohet edhe Albana Shtylla Oldashi ju dështoi skenari për të fituar zgjedhjet në tavolinë. Alianca PS-LSI bllokohet ndihma ekonomike për 500 familje në Tiranë, nisin shkarkimet edhe në qarqe. Protesta para shtëpis, islami merret në mbrojtje nga policia. Projekti AMF, sigurimi I makinave, skema e re e çmimeve. Durrës gruaja plagos me 6 plumba bashkëshortin. Qeveria, kritere të reja për ndryshimin e emrit. Opinionin nga Recep Mejdani, bikoson politike dhe morale, nga ndryqim kula problemi qam si një drejt njerëzore. Gazeta Shekulli, Recep Qosja, Berisha, ik. Akademiku I shquar nga Kosova komenton zhvillimet politike në Shqipëri dhe Kosovë. Biseda për një raport, Shqipëria ka nevojë të çlirohet prej disa figurave politike. PSLSI, dy skenarët e rotacionit të pushtetit. Pse bashkimi Rama Meta është I pandalshëm ndryshimi së majtës nga koalicion në front opozitar. Opozita refuzon KQZ-n kërkon rikompozim. Sigurimi makinave ndryshon formula, hiqet çmimi dysheme. Jonathan Moore, Meta takon Moore, do të ketë përshkallëzim të tensionit. Leonora Zaqellari zbraz pistoletën 4 plumba bashkëshortit më dhunonte. Larg standardeve, larg të drejtës opinionin nga Spiro Peçi. Gazeta Shqiptare, Partia Socialiste jashtë KQZ-s, dorhiqet antarja Albana Shtylla Topalli propozoni të tjerë, Rama kthim në lishmëri, Eduard Selami, Mur kërkoi takim me mua ngërçi në KQZ ndërhyn kolegji. Policia mbron Islamin, do gjani luftë klasash metodat e Enver Hoxhës. PS-LSI bllokim buxhetit në mini bashki numër 4, antari PS-s kalon me PD-n. 30 vjeçaria, 6 plumba burrit në organet gjenitale, më rrihte gjithnjë e qëllova për vetmbrojtje. Gërim Reka, Ballkani jo peng për plasjesh mes historisë dhe gjeografisë. Dëshmitari në plagosje isha në tryezën e biznesmenit. Florian Mima, koncensionet ka pasur tregti me licencat. Fushata elektorale PD urdhri brendshëm jo intervista në shtyp vetëm në televizion. Gjovalin Shkurta ja si ndryshon gjuha Shqipe. Opinioni ditës nga Kiqo Blushi është frika e humbjes që nuk e ruan vreshtin. Gazeta Shqip zgjedhjet rikthim në pikën 0. Skenarët pas shpartallimit të KQZ-s votimet mund të shtyhen. Dorhiqet edhe Albana Shtylla, muri I Departamentit të Shtetit hap negociatat në Tiranë, vendimtar takimi I sotëm me Berishën. Intervista e John Withers, kush mendon se Rama dhe Berisha janë njësoj e ka gabim. Opozita fillon aksionin vendor Aldrin Dalipi në vend të Njazi Kosovrastit. Siguracionet sipas CV-së së shoferit. 120 milion lek për të zhurmuar maturantët, pajisjet për sallat e provimeve. Komenti nga Mustafa Nano, leta hedh gurin e para I që është I pamëkat, na bashkoi Berisha, një tjetër shkrim nga Skënder Minxhozi. Vjojmë me mapon drejt bllokimit PS-LSI plan për KQZ të re. Islami në mbrojtjen e policisë pas incidentit në Kuvend, Lalla bën ndryshime të reja, shton edhe 6 prokuror. Ndryshon sigurimi makinave, çmimi në bazë të aksidenteve. Akademikët ndryshimet nuk e cënojnë standardin. Atentati te liçeni afër Mikokës para se ta qëllonin ishte me fëmijët. Këshilli bashkiak PS-LSI propozojnë Dalipin, bllokojnë buxhetin e njësisë 4. Editoriali nga Armand Shkullaku, pakti Rama Meta në plan të dytë. Titujt kryesor në tema, bie KQZ, opozita siguron mbështetjen e perëndimit. Zyrtari I lartë I Dash nis takimet nga Selia Roz, Rama duhet rivendosur besimin te KQZ, Volfar do qëndroj edhe për zgjedhjet. Akuza Polos për një tender 25 milion euro. Aldrin Dalipi propozohet për të zvendësuar Kosovrastin. Editoriali nga Merobaze, një krizë që duhet parë si shans. Shqiptarja.com, KQZ sot sherrin në kuvend, opozita pa emra pritet tërheqje antarit të tretë. PS-LSI për BD1 përgatisin qëndrimet e ashpra për seancën parlamentare. Mur në Shqipëri, SBA humbasin besimin për zgjedhjet e lira, Rama Meta takim me Mur, Berisha shkatroi KQZ-n Dash verifikim fondeve të qeverisë për Podesta Group. Këshillat bashkiak, PS-LSI përmbysin zyrtarisht Tiranën, Durrësin dhe Thierrin. Gruaja godet me dy plumba burin, Leonora Zaqellari qëlloi me pistolet bashkëshortin pasi e dhunonte për ditë. Makinat ndryshojnë siguracionet sipas historikut të aksidenteve. Komenti nga Preç Zogaj për 21 janarin pas 1 prillit dhe 23 qershorit. Gazeta Dita, ekskluzive, roli I Berishës dhe Fatos Nanos në marrëdhëniet ndërvite me Sedi Ramos dhe Ilir Metës, cilat janë sipas Pobratit ato që ndajnë dhe bashkojnë dy liderët e së majtës, Rama dhe Meta. Luan Pobrati, Rama dhe Meta që njohë unë.
premtimet e Ramës dhe raportet mes Ruçit dhe Metës nga Eduard Zaloshnja. Recep Qosja në Tiran, po ndodh demontimi I Sali Berishës. Titujt kryesor në sot shkatrohet KQZ pas Bibës largohet edhe Albana Shtylla zgjedhjet min me sahat në duart e Berishës. Aldrin Dalipi zvendëson Kosovrastin, PSLSI kërkojnë mbledhje urgjente të Këshillit Bashkiak. Uragani Majt përmbys Berishën në Fier, Korçë, Vlorë dhe Durrës, mocion krerve në Këshillat e Qarqeve, Bashkive dhe Komunave. Ndryshon gjua shqipe Këshillin ndër akademik mban sekret raportin. Arvizu raport ÇBA-s për kapjen e KQZ zyrtari I Washingtonit vizitë urgjente në Tiranë për të ndalur Berishën. Sali Berisha në krizë më keq se në vitin 97, editoriali në Brendësi. Koha jon, Partitë Popullore Europiane dënojnë bojkotin e Partisë Socialiste, KQZ të jetë e balancuar. Majoranca thirrje kreut socialist të mos përdor skenar bllokimi. Ambasadori Osubez dorëheqet nga KQZ, Shqipëria ka shumë njerëz të aftë për t'i zvendësuar. Tiranë, njësia bashkiake 4, largohet këshilltari I PS-s. Jemi si të tjerët opinioni nga Frok Çupi, imami, taksa progresive shkatron ekonomin brenda një viti. Akademikët si ndryshon gjua shqipe, zanoret e ngjitura do të zhduken. Vjoj me gazetat sportive Panorama Sport, historike Laçi dhe Bylisi në finale, Bardhezin dhe Ballqiotët për herë të parë pranë trofeut. Kurbinasit mundin Kuksin, Eurogoli Gërgjos eliminon Skënderbeun. Kupa Italisë Roma përmbys Interin në finale me Lacion. Kaos në Laç, policia dhunon tre lojtar Kurbinas, goditet mjeku I Kuksit. Cana milioneri, hysaj më I varfri, pagesat, kapiteni merr 1.7 milion euro, mbrojtësi 20.000. Angli, City dhe Chelsea nuk falin, djajt kënaqen me një pik, Guardiola do kavanin, Bayern I e 50 milion euro, miku I Mourinhos, Jose do shkoj tek Chelsea. Milan projektohet prandeli në vend të Allegrit. Sport Express, finale surpriz, policët rrahin gabimisht lojtarët. Një gro për palate, këtu diku shkruaj historia e Partizanit. Tjetër gjyq, Piero Pejic, këtë radh ka paditur flamurtarin. Kupa Italisë Roma-Lazio në finale, tifozët kontestojnë Interin. Premier Liga fiton City dhe Chelsea, United ngecë me West Hamin. Flamurtari dhe Vllaznia fituan titujt e futbollit në vitet 90, dy vitet e post-komunizmit.